Interesimin e rënë për tokë në qiell e çoi paraja. Bursat prej 1.000 eurosh për vit për studentët që regjistrohen në programet gjuhëshqipe dhe në atë letërsi shqipe, shtuan jashtëzakonisht aplikimet në këto drejtime. Si vjet, kemi një rritje të disa fishuar të kandidatëve për këto drejtime. Nëse, për shembull, vitin e kaluar në letërsi shqipe kanë kandiduar vetëm 8 kandidat në afatin e qershorit, si vjet shifra shkon mbi 100. Vetë se jo domosdoshmërisht do të jenë përfitues në të gjitha vitet e studimit. A do të vazhdojnë ta marrin bursën varet nga rezultati i tyre që tregojnë. Për arsye se duhet ketë një indikator matës me cilin do duhet matë i cilësia. Vala e kandidatëve për këto dy programe sipas dekanës është tregues për nevojën e mbështetjes financiare për të shkolluar, derisa edhe regjistrimi për para mund të ketë një efekt. Nga një herë dhe kur vjen për një interes caktuar, paramendoni ati do t'i pëlqej apo asaj do t'i pëlqej dhe do të mbesë dhe ndoshta bëhet ndër studentët më të mirë. Por fatin e Universitetit të Prishtinës nuk e kanë edhe të tjerët, për çka nga Ministria e Arsimit u kërkua trajtim i barabart. Edhe na ofrojn programe të tilla, kështu që ne nuk e kemi atë mundësi, por shpresoj që Ministria do të reflektojë në drejtim edhe do të jetë një për gjitha universitetin. Nga masht nuk kanë kthyer përgjigje nëse janë në shqyrtim për të dhënë bursa të tilla, edhe në universitete të tjera publike në vend.